gjithë. Dhe sigurisht që ju ka mëshiru Zoti Xhela Xhelaluhu, përderisa jeni në Ramazan, përderisa jeni në namaz, përderisa jeni në përmendjen e Zotit, Allahu ju ka mëshiru. Se zakonisht kur e kryen një vepër të mirë, edhe kryen vetëm një herë, edhe se kryen më, kjo nuk është shaj e mirë. Pra, e ke mund shejtanin për disa minuta, për një orë, për 2 orë, për 3 ditë, edhe masane s'ke qëndru ma. Nërse kur nuk i ndahash një vepër, atëre ke të regoj që Allahu të ka pranu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shumë e mirë për ju, ka thonë, një vepër e vogël që si ndahash asnjëherë. Sa një vepër e madhe e bëj herë se pa më. Ja. Ky Islam nuk është me 2 ditë ose me 3 ditë me 6 muaj. Ky është Islam për gjithë jetën ti është në afërim. Sonte 2 fjalë për bamirësi. Ndryshe ky muaj ka shumë emra të mirë. Po një nga emrat e tij është edhe muaji i bamirësisë. Bamirësia e kupton është të thonë. Por unë do t'ju kallësoj për një kuptim se cili është më ndavitar, ai që i bëhet ndera apo ai që e bën nderën. Këtë ta dallojmë. Edhe kur mos të harroni. Edhe asnjëherë kam thonë të hershme, është më i mirë ai i cili e bën të mirën sepse ka nevojë për atë të mirë, se sa ai që përfiton prej asaj të mirë. Pra, Allahu na ruaj deli personat në rrugë. Me det, s'kisha vallaj, s'kam vogla dhe s'kam qatja. E kupto? Problemi madh kjo. Allahu që ta kanë zirë për para atë, ta kanë zirë se ti ke nevojë për atë. Vallaj. Një. E dyta, ai nuk e di se çka ke në xhep, po Allahu e di thot dili filanit për para. Sa i ka. Edhe pra në ky muaj, quhet ndryshe edhe muaj i bamirësisë. Për shembull ata që kanë mundësinë e zakatit, që ka rezervuar rreth 7 milionë gjys lekë gjatë gjithë vitit. 365 ditë. I takon me nda për i këtyre rreth 180 euro. Ose 180.000 lekë vjetra. Në 7 milionë gjys lekë. Pra, ajo që të kërkoni modhe Zot Xhela Xhelaluhu është si me heq një fije flaku nga këto lekë. Nga pëma me heq i gjethë. Po këto nuk është problemi i gjethës. Nuk është problemi ati që ka nevojë, po është problemi atë, sepse ti pastrohesh me atë. Wallahi, ti pastrohesh me atë. Edhe Allahu Xhela Xhelaluhu e ka shënu zakatin, dhënien, pra bëmjen mirë të tjerëve bazë me namazin. Të dyja namaz, të dyja fliten bashkë. Kur namaz edhe zakat. Pra, ati që të pranë ka pjesë, jep një pjesë prej kësaj. Pjesa është shumë e vogël. Çfarë ndodh me këtë pjesë që jepet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kur tini atë në dynjë, zeni njerëz shok, miq që ti keni në ahiret, po që kanë kredite të mëdha, tha atje, ke Allahu. Kanë pozita të larta dhe ka Allahu. Kush janë jo Rasulullah, thënë? Ata që ju keni ba mirë në dynjë, do të shkojnë para jush në xhenet. Por interesant se nuk hynë në xhenet. Pse? O Allah, ne i dojmë ata që në kanë ba mirë në dynjë. Nësë hynë pa i marrë dhe ata me dhete, që të vinë dhe ata sepse në kanë mafë, në kanë vesh, në kanë zeta petin kër jemi falë këtu, e kanë pastru, e kanë rrugullu, me ushqime, me plaçka, qas kanë bo për ne ata. Për ne, i dojmë dhe ata që atje në dynjë në kanë bo shumë mirë. Allah. Për Zotin kjo, atje do të kushtoj shumë shtërit.
Këtu mund të jetë një gjë shumë e vogël për secili prej nesh. Edhe normalisht nuk i kushton asnjë gjë. Krejt kanë mundësi. Për shembull, një sezon me blej pal këpucë. Pak më të lira për shembull, sa që kanë marrën 20.000 lekë. Blej më të lira. Ndaj këtë pjesën tjetër, se i punë bëjnë si 20 si 20. Blej këmish 6.000 lekë, si që kom blej unë, mos e blej 20.000 lekë, del me hajër. Mos shko e marrë telefon të mirë të 1.000 lekë, se i punë bëjnë si 100.000 lekë, si hajër. Mere këtë se kjo shko për para. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bujaria tha, i ka rrojt në xhenet. Kurse degët tha i ka të varme në dynja. Ka punë tha për degët të asaj këtu në dynja, që nëpërmjet degëve të shkonin në xhenet. Bujarinë e kanë dalë 3 llojesh. Sadakan që i jepet për herë Zotit. Shkalla me ullë të sadakas është kur njerëzit lypin, zojnë rrugën, pash Zotit jep. To është të një dorë, s'lojnë me hec. Edhe të u jep. Kjo është shkalla me ullë. Për dhonësi. Pse? Po do të kishe lëviz për natën. Po ku t'i gjej hoqë, se di ku t'i gjej. T'i gjejmë në sa dorë, të shkojsh në për shpija. Shkalla e parë, pra, nuk i kthe mrapsh, kur të dali për para, i jep këtyre. Shkalla 2, ju jep pa të kërku ata. I shef, edhe u jep. Kjo është shkalla mirë kjo. Me mu me që drukë kjo e dyta, ne jemi mirë. Më ka një shkallë tjetër. Kjo është e qik e randë. Shkalla e 3, është me hec të të shti, me lonë kërkesat tuja, me i presh qanet e tuja, halët e tuja me i lonë mangut, e me rregullu halët e tjerëve. Dhe me tha, me heq prej tujave, mos me i plotësu këta kërkesat e tuja, me plotësu të tjerëve, kjo është shkalla e 3. Me i gjërmu ato që kanë halë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha janë sa njerëzit në dynjë që quhen guraba. Njerëz tërpshëm. Kanë halë, për nuk të regojnë. Falen me ne këtu, nuk të regojnë. Kanë gjithë të burgje, nuk të regojnë. Se u vjetër. Mund të jetë pa bukë, ka qelë sonde iftar, nuk të regojnë. Tha, gjërmoni këto, tha. Gjeni. Si të mundi, në përmjet njën e tjetëri. Gjërmoni, jeponi këtyre, tha, se me të vërtet, do t'i kini atje në xhenetet e larta. Edhe ato do të thonë, ne nuk shkojmë pa këta në xhenet. Mos e harroni bamirësinë në Ramazan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, edhe era e gjellës që ke gatuar gjithë ditën, që është mundi jote, derisa jote, nëse kam shiu e në gjën atë erën e gjellës, dhe nuk i qoni pjesë për ati, hala ke probleme me imanin, me besimin, se ke plotësu besimin. Kështu, hapni zemrat, mos u tremni. Shejtani është ai që ju frikson. Po derisa i thot, kujdes, sa fëmijë ke? 2, mos bë 3 mo, s'kan mu të ha, do vdesin për bukë. S'ke ku t'i marrë, mjaft, mos bëj mo. Allahu thot, ajo frikson me varfri, unë ju aheq sikletin ati me pasuri, thot. Dhe ai që jep gjithmonë ju ka shtu, vetëm se kooperaciet ju ka mrudh, edhe ke që ose do jalojnë atyre që të talën me atë pasuri. Allahu na bën për atyre që japim inshallah. Allahu na fal e na mëshiroj gjithë.